Bexhet Pacolli bëri mbrëm një deklaratë të çuditshme duke vënë në dyshim aftësinë e tij për të lexuar dhe kuptuar atë që lexon, ndërsa duket se përmes kësaj manovre po tenton të bëjë nul firmën në një dokument që më pas ka shërbyer për kalimin e 47% të aksioneve të Vlora International Airport tek Valon Ademi. Përmes disa shpjegimeve të vagullta që nuk lidhen me realitetin dhe kapacitetet procesuese të informacionit që duhet ketë një biznesmen i kalibrit të tij, Pacolli tha në opinion se nuk njihte dokumentin e firmosur pra noteres në Tiranë, përmes të cilit Ademi merr aksionet si kundërvlerë punës së kryer në aeroportin e Vlorës. Pacolli akuzon Valon Lukën, ish administratori i aeroportit, se ka keq përdorur firmën e tij. Sipas Pacollit, ai është telefonuar nga Luka, i cili i ka kërkuar të firmos një dokument që autorizonte të kryente veprime në bank dhe ai e ka firmosur pa e parë përmbajtjen. Isha me pushime në Valamar, Lalës. Më merr Valon Luka nga Prishtina dhe më kërkon firmën për disa veprime në bank. Erdhi shoferi me një dosje, thava duart me peshqir dhe firmosa, por nuk e pash çfarë firmosa, deklaroi Pacolli. Ai shtoi se 2 vite më vonë ka zbuluar se bëhej fjalë për një kontratë që parashikonte transferimin e aksioneve. Në prill 2025, familja Pacolli është kujdesur të marrë edhe një dëshmi nga shoferi, i cili konfirmon se Bexhet Pacolli firmosi pa e lexuar dokumentin. Dëshmia është marrë më datë 25 gusht, pasi shpërtheu skandali i përplasjes mes aksionerëve të aeroportit të Vlorës. Firmosja e një dokumenti pa ditur se çfarë përmban ai, siç pretendon Pacolli, është një nga deklaratat më të çuditshme të ndonjë biznesmeni, e thënë lehtësisht në një intervistë televizive nga një prej sipërmarrësve më të mëdhenj shqiptar në një tentativë për ta paraqitur veten si të mashtruar në kushtet e padijes nga kjo histori skandali në aeroportin e Vlorës. Pacolli pranoi gjithashtu se nuk e di saktësisht sa para janë harxuar në ndërtimin e aeroportit dhe se me Valon Ademin kishin një marrëveshje gojore për të ndarë aksionet në bazë të shpenzimeve të secilit pas përfundimit të projektit. Por ka edhe më. Dy biznesmen nisën për të investuar së paku 140 milion euro, shkruan Skyweb, dhe raportin e ngre në një marrëveshje gojore dhe jo mbi dokumente. Ka pasur një bisedë se pas përfundimit të aeroportit, shije investimit dhe do diskutohej se aksione do kishte secili, shtoi Bexhet Pacolli. Të dy, si Valon Ademi, ashtu edhe Bexhet Pacolli, përmes aferave mes tyre dhe përplasjes me autoritetet shqiptare për çështjen e aksioneve, si edhe për çështje që nuk guxojnë të flasin publikisht, kanë marrë peng një investim strategjik për shqiptarët, ndërkohë që kishin ofruar shumë më tepër për ndërtimin, krahasuar me kompaninë angleze që e mori përsipër projektin për 80 milion euro. Thonë se ajdutët nuk grinden kur vjedhin, por kur ndajnë. Urojmë të mos jetë ky rasti.